Atmosfera ngrohet e festave të fundvitit nuk do t'i mungoj as kësaj radhe qytetit të Ferizajt, nga se edhe këtë vit komuna është përkujdesur që të dekorojë qendrën e qytetit dhe sheshe të mënyrë që të ofrojë një ambient sa më festiv për gjithë qytetarët e saj. Drejtori për shërbime publike në komunën e Ferizajt, Arben Haliti, është shprehur se pas disa diskutimeve të zhvilluara e kanë parë të arsyeshme zbukurimin e qytetit edhe për këtë fundvit, në mënyrë që të sjellin sa të pak relaksim shpirtëror tek qytetarët, duke pasur parasysh faktin që ky vit nuk ka qenë as pak I lehtë për shumë familje. Për të situatës së krijuar nga pandemia me koronavirus. Po siç e dini tashmë është bërë traditë që në gjitha vendet e botës, edhe tek ne për festat e fundvitit të bëhet dekorimi I qytetit, sheshjeve. Kret kjo bëhet me qëllim që në fund vet ket një gëzim kuptimin edhe të qytetarët, edhe të fëmijët, edhe të gjithë ata të cilët gjatë periudhave të ndryshme të vitit kanë pas probleme të ndryshme. Megjithatë, ky vit ka qenë pak më I veçantë për shkak të pandemisë, konkretisht virusit COVID-19, edhe gjendja nuk ka qenë kuptimin normal. Jetesa ka qenë pak më ndryshme edhe në kuptimin e bizneseve, edhe në kuptimin e qytetarëve. Megjithatë, pas një analizi që kemi bërë dhe një diskutimi edhe me kryetarin edhe me bordin e drejtorëve kemi vendosur që prapë për fund vit të kemi dekorim qytetit edhe të sheshjeve. Tash mund ketë arsyetime të ndryshme, po me gjithatë arsyetime dhe analize që kemi bona është se qytetarët kanë kalu në përfozat të ndryshme, në periudat të ndryshme, edhe të kuptimit psikologjik edhe psiqik edhe kuptimin njerëzor. Andaj e kemi po të arsyshme që sa do pak cilë me gëzim edhe harmoni në këtë rast kuptimin e dëmonë familjarë për shkak të krizave të cilat kanë kalu qytetarët gjatë kësaj periude. Ndërka qytetarë Ferizajas të intervistuar nga televizioni Liria e kanë komentuar në mënyrat të ndryshme vendimin e komunës për dekorimin e qytetit. Shumë qytetarë e shojnë të panevojshëm dekorimin në këtë situatë, por ka dhe prej atyre që e mbështesin. Po e arsyeshëm që I ka rujtësenet e vjetra, që ashtë nuk kushtojnë shtrejnë të dhe kjo ko vlerën e vete, ko jeshijën e vetë, ko nevoj edhe për relaks edhe në këtë kohë që po përbohet në pandemi, ko nevoj edhe për këtë gjona. Ka funde për krej gjonat me tesh me ko njerëzit nivel për këtë gjonat ka funde sa dhe ushtë me aftush me ko. Pandir. Zbukurimin e qytetit. Po shë që mirë është me zbukuru qytetin, po për shkak pandemis, ma mirë ato mjetë ishë në konë më shku. Për familjat nevojtare që nuk kanë mundësi me bjetu në këti pandemi. Po, që të thodha më mirë ishin kanë arsyeshme me shku të familjat nevojtare që nuk kanë bjetesë. Mi përbalu kësaj pandemije. Si pas mendimit tem, nuk ka nevoj. Përshka këse popullat është në mjerem. Jam pa targëna. Edhe Covid-i është e bojë atë punën e vetë që njerëzit kanë me të pa punë. Kjo mas mirë të jokonë, një sugjerim për kryetarin edhe gjithë komunalit që ka punojnë, që të kishin pas parasysh mas me ndrejtë këtë dëkërim, përshka këse tash të jemi veç një zëlim. Në ora 7 nuk dhëtë me dalë për shpijës, kushe se këtë dëkërim. E kështë që o konë mirë, ma mirë mi të buqë ato thola e minimu në I familje skamnore, apo në I invalid luftës, apo dikës që s'ka shpi, e me që me andërtu një shtëpi, apo me ndimu me të mira materiale e ushqema, dhe shka vesh në bati. Dekorimi qytetit është mirë me bo, po përshka pandemis, duhet me I këshyre dhe kushtet mundësit. Në me që nuk është hua për dekorim qytetit këtë vitë, kur pletë familje kanë mëngesa shumë të me dhalë. Unë e besoj që këtu kërë s'ka me dollë, që dhash me përfora, vesh me padi që ka më zbukuru, por mu kjo s'osh në regu. Mu më përgjaj a I mendimi këtarët komunës në Skëndere, që dha këte vjeta nuk dhe të ketë. Tha zbukurim qitë, për ato mjetë kanë me ja dediku familjeve në nevojë.
Pavarësisht disa zërave se shumë e shpenzuar për dekore do duhej të shkonte për familjet në nevojë, drejtori Aliti jep arsyet pse nuk e kanë bërë një gjë të tillë dhe tregon se shumat të cilën e kanë ndarë këtë vit për dekore është rreth 9900 euro. Dhe pjesa më e madhe e dekorimeve duke përfshirë edhe bretin i përkasin viteve të kaluara. Kemi ndëgjuar edhe zëra të ndryshëm të cilët kanë menduar ndryshe edhe të viteve të kaluara se nuk duhet bëhet dekorimi qytetit. Këto mjetet i shkojnë familjeve në nevojë. Megjithatë, unë po e potencoj që shumat të cilën e kemi ndohë këtë vetë ka qenë 9900 euro, ndërsa operatori cili e ka përfitu këtë punë për me kryu është 9542 euro. Para mendojni me 9542 euro, sa familje nevojtore kishe me ujtë me i rahatu në kuptimin e krizave. Në më është e pa mundër, andaj, kemi vendos edhe veç ka fillu punimet, është të shku mirë gjendje e punimeve, po besojmë që sa do pak kemi me zbut gjendjen emocionale dhe shpirtërore të njerëzve me këtë dekorim të qytetit. Komuna e Ferizajt, e cila njihet si një ndër qytetet me traditën më të mirë të dekorimit, ndriçimin e hapësirave edhe këtë vit do ta bëjë në kuadër të kontratës me kompaninë kontraktuese Besa, e cila njëkohësisht do të kujdeset edhe për pjesën e dekorimit që është pjesë e së njëjtës kontratë.